shumë, jam i lidhëm edhe do dronin, artin përgjithsi. Pjesën më të madhe të kohës e kalon duke shkrir art në dru, talent dhe pasion të cilët i ka trashëguar nga babai i tij. Është kjo arbër ka bashkë nga Klina, i cili thotë se qysh si fëmijë është rritur duke gdhendur dhe duke dekoruar në dru. E vrejta në qatë moment se më ka pëlqy, thjesht më morë me këtë punë, aty e vrejta se është diçka se jetoj me të dhe dushëm. Ma vonë me kalimin e kohës, të po babin që po nën, më lindi ideja se dhënë një ditë të mirëna me këtë profesion. Babi u konë shtyri për këtë punë, më ka po që kom talent dhe më ka po pse ju edhe ti mundesh me bërë këtë punë me shumë ofër perfekcioni. Me ta thonë drejten, unë e marrë ide ma shumë prej tina, po ndo një herë dhe ajë merë prej meje. Në koordinohëm bashkë edhe vim të një projekti minë. Dekorimet që krijon arbri janë unike, madje, obori i shtëpisë e ti është i mbushur me lloje të ndryshme punimesh. Punimi imi por u konë kabashi që kom gavru ndru, të cilin e kom bo me shumë pasion dhe e ruj në sirtarin tem. Punimet ma përqefi që i boj është shkrimet, gavrimet, tandëm përgjësi, fotografi ndru, gjithçka për mu është shumë e mirë, e punoj me shumë pasion e dëshirë. Fal punës e ti, ai ka arritur që pasionin ta kthej në biznes, kurse kërkesat sipas ti nuk janë të pakta. Jam shumë i kënaqur me këtë fakt, për arsye se kam shumë porosina, edhe porosinat më të mëdha që i kam prej, domethënë bashkëdhëtorëve ton, që e bojnë porosin tash për shembull dhe tash që jena në pranë festave të fund vitit. Vini morin thjesht, fotografit në dru, u konë diçka shumë e mirë edhe ka pas bujt modhe edhe kjo më ka shtyta një që me përnu dhe shumë gjona tjera për i drunit që lidhen me drurin. Ta njëm të boni përnem që është të mbrapa, është një restoran këtu ofër në Klin, të cilin e ka godit, ndërpunimet me të para i këmë bon këtë restoran dhe kena vazhdimësit mirë, zbashku, ku dhe sot banë profesia dhe është i knaqëm. Dina shumë krenor dhe dina shumë i privilegjuar sepse kur klienti është i knaqëm gjithmonë edhe najna të knaqëm për punën që e bojmë. I lumtur që ka trashëguar pasionin dhe punën e ti, është edhe baba i arbrit Uk Kabashe. Faktikisht, me trashëgu të bukurën është një knasi shumë e madhe, në veçan ti, kur pikërisht antari familjes, i linë dëshirë dhe pasioni për të njëtën gjë që ja bënë prindi. Tu e morë për bazë dhe moshën, tash dhe këtë ato është dhe një hapësirë që mu më lejon më morë me gjana, me punë tjera, me ngarkesa ndoshta tjera, e kështu që si trashëgim punën më të madhe që e bënë ajo, unë vetëm kam një knasi ndoshta dhe të veçantë. Sa krenar, aq edhe i lumë të ndijet aj më artin që djali ti po kryon. Pasi si pas ti, veç punës që po bën, ndijen po të njëjtin emocion nga klientët në kërkesat që kanë. Oshtë knatësi të ndrejten se njësën edhe kushtimisht edhe prej vetës, se gjdo herë kur kam bo punimet, apo kam bo dhe gjanë, o knatësia ma madhe ka qenë kur klienti me të vërtet e përsërit edhe djali ndatë shumë i knaqëm. Ka raste me emocionet veçanta, me dhe mshurime, nostalgji, që nga ona tyra ta e din. Mirë po është një ndjenjë që ndahet edhe dhe mshuria, apo dhe knatësia për të imë së bashku. E një ta gjanë për shofë dhe të djali, për shumë ka raste kur bën punime dhe faktikisht e ka një ndjesinës edhe mshurine e një personit që ka një nostalgji për dikon, edhe faktikisht ndodhë që shpesh nuk ka pagesa s'kur gja. Dhe të tona sentimentale i mund këtë anë materialin, shumë mitën e raste, që ka është edhe ma njërzore. Që më kalon në brejtë sa në kokën time është ka pas raste gjatë punës time që përnoj me foto në dru, ka pas raste për shambull kër një njëri e ka marrë një përnem thjesht që ka pas për zemrë dhe ka shpërthuj në lëtë, kjo më ka bo një anë mëni mirë po edhe keqë, kër e kom po atot mërzitëm. Në ato momente, me një fjallë kom do për gjysat mërzin, me një fjallë më nuk me thjesht, me busqeshe më jakëthuj sa do pak gëzimin.
arbri zgjodhi që si dhurat dhe respekt që ka ndaj ATV-s të na bëj këtë dhurat. Merdi ideja sepse është një televizion shumë i shikum dhe kam me një fjallë shumë për qefi edhe lindi ideja që ta bëj në dronë thjesht një diçka një dhurat modeste tjetë nga ona ime. E kom përnu me dashuri shumë madhe dhe shumë përkushtim, se është diçka shumë e veçantë, më ka duk shumë e bukur.